Pjesë e jona, në këtë pjesë të parë të momentit, kam tëftuar një artist në plët kuptimin e fjallës. Këtë epitet e ka marë qysh nga vitet e më hershme, sepse është në skenë qysh nga vitin 1978. Me disa pauza për të rikëthyrë sërish, por gjithmonë emri ti dhe këngët e ti të pavdekshme dhe të grupit e në ti besin këtu. Sot dhe kemi liderin e atëhershëm të ati grupi Ferkishalin në studio. Mirë se vjenë moment. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesë dhe njëherë. Kam knasti i kështot, t'jem në televizion të ju. Dhe gjithë kaljoj do qaste kështot mira, edhe para emisionit dhe. Pa tjetër. Firkiun, ku e kishim dhiri më tash? E patëm e njëri këthim të fuqishëm të një kange, me të cilën ju e zgjodhe, ta interpretonit në atë njërë, pastaj nuk e pa më Firkiun më në skenë? Jam në studio, jam të funu, edhe si loj punia, që une që tash që shpunaj, kërkom pak ma shumë kohë. Po të ishte me instrumente o shumë ma letë është. Por vetëm e vokale, kërkom një kujdes të madhe dhe një punë të hatashme kështu në studio. Por po të edhe pak probleme me shëndet, ashtu që u largova nga studio plët 4 muaj, 2 muaj e gjysë nga një problem me sinusa dhe nuk punoj në studio, i përgatit shak, kështu, sanë, por me këndu jo, ashtu që aty pak ngeca, edhe që një 10 dit u ktheva, edhe bile para 3-4 dit mbarova një duet me Agim Gërgurin, nga Fisniket edhe kongën Do të shkrijem, e këndu më zbashku, është shumë bukur, kështu, tinglon edhe besoj që do t'jë është një freski për dëgjuesit edhe për shikuesit. Sërish në arisili në vëmendi një këngë të pavdekshme, do të shkryjo, është fantastike. Po, është një këngë e tër. Jëmë në përgatitje si për edhe me disë këngë të vjetra, po të presë nga Elifara, Lullet e Majt, edhe këngë shtët do ideja që ju ndoshta, kam dëshirë dhe ju duke pritë danin pak të pëshonë se verën e ka pas shumë angazhime të flotë e kështot edhe të shumë të e lem për ka fund vitit të bojmë një duet edhe me danin do të ta gjejmë një këngë të mirë me përshtatë edhe mu se unë e s'jom këngëtari muzikës populore por do të tingu ishtot do i kapin mënyrën ashtu që shkëndoj une. Perla të muzikës shqiptare, kam përshtypjen që vështirë për e keni përzgjedhjen, sepse pas ta e gjesën në këngës, e keni socialitet. Kemi edhe në Kosovë dhe në Shqipni, kemi, shoqër zotit, këngëtarë shumë të mirë, edhe të moshkëve dhe të femnave. Une ishte edhe para disa muajnë pregatitje edhe me Bujarin në Shkodër, me bodishka, por unë do dhe dhe Elash Onë është njëherë. Aty është i kam pak do problem me dy tri këngë cilën me zgjedh, se betëm ka një apivaj, dhe besoj që edhe ato shumë shpejt do t'ek. Këto do jetë me qenë se ende nuk i keni lansuar, do t'je tërsisht pa instrumente të bashkëpunime? Po. E kështë të vështirë të bindë për shambull Agim Gërgurin nga grupi Fesnikë, Danen, Gjia Qamini potencialisht? Jo, më ka befasu edhe Agimi se më lehësoj punën, e murë përsi për të pregatis në këtë menyrë, vetëm e vokale, atë bazën aj e murë përsi për edhe kryti. Ishim zbashku bash para asoj kur më kapi kjo problem, edhe kur e mone ure përsi për që këndimin të pak të reguloj sene, undollë që ka undollë, por që... U finalizua? Po. Po, kanë me do të cikrime, bashkë fundi i këngës ka me, se aty është një fund cili nuk i përshtatët bashkë këngëve cili në barën me trap edhe u kryo. Aty e ka bo një nga dalsim edhe fëdu me bo ashtë të qush edhe aj ka para me ndu ashtë edhe para pa edhe. Që ka ndollë kur dy ekspert, themi dy artist në plët kuptimin e fjallës bëhem bashkë, ju dolin shumë detaj gjatë rrugës edhe më shumë se sa që i kishtë paramenduar që ishtë në diskutimet e para për një bashkëpunim? Oshë një punë cila kërkon atë që na e kemi, ndashnin, ndaj njëni tjetër së pari, si shokët edhe si njerëz,
dhe nuk ekziston ajo xhelozia përderisa për gjenerata të reja, pak nuk më të them që nuk ka, edhe më duket pak si gara do bojnë. Une me Agimin jo, u mundun me bo diçka dhe me dhonë vetët, së pari na i kemi do vjetë të mira, me 60 e fiu vjetë jemi dytë, dhe kërkon një pekshyrim qysh me aleksu njoni tjetërit, e jo me bo do një nuk di që ta varaf, unë është të pjesë, unë a bëjë shtot, jo, jo, krejtë shkon ashtu atë hoke dhe duke arritur Firkishuala me grupin të ndesh këlqimin e saj ndër vite, ka pasur një trek të ashpër, ashtu si që dështa potencuat që konkurenca në ditët e sotme është në një trajt tjetër? TNT ka qenë diçka e veçantë. Normal, kuptohet që në gjatë është fajtor, me thojza, ashtu që i bëj ke kongës, bashkë për mu. A i kënojke, duke përgatitur materialin, i kënojke në mënyrë që a i e shre kongën, duke jetu së bashko, krejt vjetën mu, edhim edhe që shfrem, edhe që shmerë frymën, në gjati për e në gjati edhe në që shmerë frymën për kiju, i kemi përshtat krejt atë vërën, edhe krejt që ka u dalë nga, une shpesh tam, është një për fatë keqë, saj për këtë e në tesë që hitet si kur Bjondina, si kur 200 dit, si kur Ahmedet, këto uraj nuk i, në përshdo albime ka qenë 2 apo 3 kongë, edhe ato i kanë në gjydë në grupë atë do kongë dhe do balada tjera cilat ishin perfekte. Ashtu që i kom do mishtë të rësojnë kështë të qenë mirë një ditë më ullë dhe nështë mi të regu njërëve egzistojnë edhe do rock balada, do se na u lidhëm pak me atë pop folk melodi ku në gjatë e gjeti qatë edhe ku Kosovën edhe gjë Kosovën për Shqiptarin për gjithësi e ka përgëzur gjithë me do hite, me do kongët mira me në gjyren time cila e ka zonë një vullë kështët gjatë periudës sa isha unë në të ente dhe ashtët qëndrojshëm, punojshëm. Kemi pas miqë tanë nga grupe tjera, nga Prishtina dhe jashtë, nga Macedonia, Shqipëria, dhe gjithë se kemi pas një përshtypje që ta bëjmë të mire një një tjetër, jo prap asaj që pas edhe thash për para, ta bëjmë gara, po jo, ta bojmë diçka që do të mbetë për Shqiptari, edhe nga ona e Shqipërisë, edhe Macedonisë, edhe nasi Kosovarë, edhe aty kemi... Pas një pauze mjaftë të gjatë, u rikthyet pikrisht me këngën këto ura i ëmbëlsirë dhe, por në një verzion tjetër krejtësisht pa instrumente. Këngët e tjera i mendon ti rikthesh në njëjtën formë? Po, të gjitha, si tash punoj në atë mënyrë. Po flasim për shembull për Bjondinën, po flasim për Ahmedet, pikrisht për këtë kohë. Apo kanë tematikë tjetër dhe nuk... Po, që ajo, është pak... Duke pa parasysh që unë e shtash jo me namaz dhe duhet të kesh pak... Saj përket teksteve... Po. Duhet pak, jo pak, po duhet pak me pas kujdes... Bile, bile, edhe në këto ura, edhe në kujtimet, baladen, unë i kundru do pjesë ku nuk... Plejshën mendimit edhe menyres jetesës ime tani që është dhe bile bile këtë pelikdon që tani edhe t'inglon shumë ma mirë dhe ma... Ka potencë më shumë? Ka më shumë tekst? Ashtot, edhe jom falenderuesi madh Indirit dhe miku të temu shtot Hevzi Krashnicit që gjithë ka pas një kujdes e për këtë Ferkiut kër shkrujke, në atë kohën e për fatë kesh duke jetu shumë ljarë Kosovës edhe në përbote, se në tani kam qëndru shumë në Bosnë edhe në Kroaci, edhe Shqipja më ka qenë me kogja do të po me shtërsi normal edhe aji gjithë
Luftoj ke atë problemin që ti sa veç ki me këndu, mos ki dertë unë t'i bëj kështat edhe për një me gjithë u konë krahu imi dhja kështut saj për këtë teksteve dhe... Pra keni kënduar Shqip, pa e ditë mirë gjuhën Shqipe? Po, unë e kuptojshë gjuhën Shqipe dhe kënë, por... Në komunikim? Po, nuk e përdorësha shumë edhe sajnë. Atë një kërbishë në Kosovë, u mundoj që one pak shoqinë, po ato më bëshin, hajde brima letë e kiti, apo do më bëshin, ake për adinë dhe... unë aty e poshtë e kom ma letë, kështët me ndojshë në atë mënyrë, dhe edhe i përkëtojshë që aty gabime, që atë anë ikësha prej gazetarëve, se se prej dreqit. Këtë u keshë, e të shëtë, hajgore, do me ndojshë, e kërkia, me ndje masia, unë e ju, ata që më ofin mire, din që një mjeri si ka që vetëm e najtë me bo cirkus, hajgore, edhe nuk drygu, në jetoj ashtët. Sa vite të deshtën për me mësu gjuhën Shqipe në këtë nivel që t'lisë një dhe sëtë? Shumë shpejt. A ishte fështirë për ju? Jo. Nashta kom pas për shembul gjatë incizimit kongës për shembul, që tash po tregoj 200 dit, nuk shkoj kjo nësë është 200 dit. Në gjati përmën, hajde edhe njëherë, 200, aha, 200 dit, sa jo, 200, e hajde që tash, ka një 10 minuta aty luft, por edhe ja. Kujtimet bukra i kemi të në ti. Po, shumë edhe, une shumë shpesh edhe ceki, edhe në për Mustafir Hane, kështu të kur jëmë në për televizion e radio, Tente ka qenë një bend, një familje, një... Njëri tjetën e kemi këqyrë bashkë aqë afer, se jo si kur shok, vetëm shok, ose si kolegë në bend, por shumë ma afer dhe shumë... Të bëm familjarë, e? Pa, bashkë familjarë. Në mirë së tjetër me qenë se koha e kaluan me ta është... Ashtu, kreshta, djemëte, në gjatit, jo në rritë, me vajzat mija, me urimi ashtu, me smithet tja, edhe vajzën edhe djallin e ka... Ku janë sot antarët e tjerë të grupit e në te, Ferke? Ke kontakt me ta? Me gjati është në Prishtinë. Mas largimit tim, me gjati ju tërhek me njëherë. Edhe e di, në e di që na... Për të njëjtat arsye? Frymën e vash, po. Jo. Por... Jo mu livdu, diçka, por... Kur shkoj Ferke ju mu, a i ka thonë... Qka më shtash? Mbeti grupin Falide? Edhe është një punëtor shumë i madhë në bend, është Lapa, Murati, cili për një me është punëtor i madhë. Edhe a i luftoj me kohë sene dhe e gjithë është është këngëtarin e mirë, është Bella cili edhe këndoj atë duetin me mu. Unë vetëm e kom një problem, shpesh pisom edhe Lapës, nuk edhe nëse e gjeni një këngëtar, mos luftoni që qaj djali apo njeriu të munohet me këndu si Ferkiu. As Ferkiu nuk e këndon mu Ferkiun që shduhet. Por, këshyrëni të gjeni një këngëtar të mirë, me njërë veqa dhe e kanë gjithë. Por, që tash, boni këngët edhe në te këngëtari i rinë e tjep shpirtin, që tash, asoj këngët. E lodhë një djallin me mundimin, e këqyre nështë e kështut me e Ferkia kishë bëjë, jo, u kry puna e Ferkijut. Êshtë problem kërë kam posë modelin perfekta? Kështu e quen edhe grupi i kotë një të përshybje, me sa bo në të regon. Une, atë e kam posë një 3-4 këngëtar pas me e, si cili ka posë, në diqka se më në jetoj në Kosovë, shpesh për më thonë angon ti muzike dhe njeri normal jëmë, vetëm që islami kërkon një seriositet pak shkuar janë gjami, pesherë nditje, sene, por tjera të jo normal, më në jetoj dhe i dëgjoj dhe i shikoj të që i thotë, jo diqka me dëshirë që por ti në makinë jetë duke, nuk di, ustu, për di ka radio shtu punu, shpesh edhe i dëgjoj sene. A shkojnë të rikiu përsham në hingje familjore, në dasma? Vetëm aty ku organizohen dasmat me njërë islame. Ku nuk ka muzikë normal,
por janë ligjeratat pak, janë ilahije. Macedonia e ka perfekt organizum atë punë, përderisa te na edhe San Gjaku, ata mendojnë që e kanë tërhek alkoholin nga darsma, u krymo, por unë e shpesh thom edhe kushërit me nëmi cilin më fëtojnë edhe bojnë hajt desene, s'pe kuptojnë që në atë darsëm, ku jemi zbashku me gratët dhe me femnat, ata me miniqe, me cullakane, zene, qka ka fërkia të me lype dhe zene. Nuk jam operatune dhe normal, jetojnë dryshe, që bëni dasma, nuk në deri së është aty më ledhja, më presi me makina, shkojnë dhe marim në usën kretë, oke, okay, por, anë moment, kur hinë ata në restoran, unë e vazhdoj jetën time dhe... Përki pas viktimi tëndë, tëftuan në ndënjë aheng për me këndu? Po, kam këndu dasmat, kam këndu edhe në Shqipëri. Diska pa instrumente? Po, edhe në Shqipëri, edhe në Macedoni. Këtu kum pas dy raste ku me qëtë mi kam pas martesën e djemve. Ashtu që qështash e kam për një dy javë një aheng, shtu një është një darsëm. Bile tje, bisedum qyshe që ka me organizu. Mirë, është të qesë, ka adin në sene që normal muzika bëndë vetën, njerëz pijavën e të njështë, sështë që di që shkon në banjo kërhenësi me hinë, nuk di ku, për deri sa ajo të dasma të islame, nuk mund të dollë është këj qetë, mirë, edhe programin nuk zgatët me 4-5 orë a 6, por me 2 orë, gjysëtri maksimum edhe se qëli shkën të shpia vetë. A ishte i gatë që u fërkishole ata praktisë të tërësisht muzikën, apo e zuri edhe vetën në befasim në një mënyrës e tjetër, ishte vetë momenti që i erdi? Bashë ashtë të tërë, ne isha në Londër, kur ja dhash vetës në një detyrë se isha shumë me shëndet edhe me imunitetin, ashtë dopë që mu nuk isha asë për me këndu, asë për me jetu. Edhe... me mora përsi për të bëj një pushim. Shka ku i menyre që shjetojsh, me alkoholim e sene. Por... ishte edhe puna në studio, e mora bash shkaku asaj edhe të punoj albumin e fund përgatis, i thash në gjati që në studio jo ma tjone mbylli vetën edhe punoj dhe nuk mendoj për sene jashtë studios, ashtu të ka qenë, por ku shkojsh atë shpia, ju diçka gjithë kum pas me lezuja dhe dita e sotit lezoj shumë, merë literatura islame, lezoba sene, kuptoba do sene për cilat kur, asë këm pas një hori, asë këgjë. Ashtu që janë isa me jo bash me 5 vakt namaz nga dita e por, por, kohë pas kohë, jo në i gjomoja i dishka, edhe më ndollë që me një korik, dëll albumi Lue Belin Lue, me 15 korik, unë janë isa me 5 vakt namaz. Edhe prap shkova në Londër për vitri, po ajo ishte qëta shkredi shka tjetër. Unë pak u tërheksha, tavolinën e kërkojsha pak si domaz, ashtu që kur u këtheva për Londërës, ishën në pej, në bramja e fundit ka qenë, edhe aty të shurimit, nuk di mone, nuk esha vetën, nuk shkoni kja. Për derisa ju e bënit këtë jetë, jetë e natës, me plët kuptimin e fjallës, sepse ko e pako në ato mbrojmjet muzikore dhe zilat gjasën me orë të tëra, si që ndërën të familja jua, ju për krate në atë periudhë, dhe si ishte në aspektin e besimit? Aty ka qenë që të është një problem tjetër. Ti punon, përme që ndru familja, edhe ata normal që më përkrashin, gjatë verë, shkoj që më ka 2-3 herë në deti, jo, për të thamë për para, për krejt, prej izolës e deri në ulqim, radio në vende dhe ishujt edhe kështut, qytetet maja që nuk isha si musafir, me bende atat, ataj kohë ku isha, edhe me grupin të në të, ku me vite të tëra kemi qenë në Korçull, në Kroaci, edhe, ajo ka qenë si diçka normale, babi punon, babi është në punë, babi kështut, shoqej me i rritë këthmit, vishin me mua, nëse jëmë gjatë dimnit,
dika në për qendra, për skijim asene, shpesh edhe në Kosovë këtu në Brezovicë. Por kur erdhi puna e kësaj, ishte pak vështirë për ata. Çka është që tash, qysh do t'jetë jetë, tash babi nuk është mo. Por shumë letë, edhe ata e kuptuan vërtetën, në pile vajza e vogël, Rjalda e vogël. Në vetë që është e vogël. Më jemë bëjë këtë babi nëse jeton të që tash në këtë mënyrë, që kjo është dëshira jotë, adin për mos na, mas mos tash adin, se unë pak, qatë muzike nëse ka mundësi, në nëllje pak, ose qka është që kjo është zhurën. Po, edhe ajo ka qenë mas tre mujve me njëherë e para, që e këtha babi unë e po du më mbullu, po du me janis me. Ata me namaz veç e ka njës, por, shu që tha qka po mendonë, thosh, ajo është dëshira e saj. Unë aty, as thonë po, as jo, ishta qëtët funksionova shumë, por jo dhe që është e valla skiqare. Ashtu që, ajo, u boni një qëtët hapë për familjen, ta një shoqja, ta një vajza e madhe edhe ajo. Ishte pak edhe problem, ata shpesh që jetojshin Novi Pazar, ta një lufta e boni dë vetën, atje ishim familjaresh, krejt komplet, kuru dhe gjova që është si është situata, me në gjatë ju marrë vështë, është povim Prishtinë, se banese në kanë kallë në Mitrovicë, në Veri. Edhe një vjetë isha në Prishtinë. E ke mendu, Ferke, për shëmbull, pjesën e momentit kure praktisë të tërsisht muzikën, normalisht për qëndrimet e tua personale, që do t'jesh financiarisht në një aspekt tjetër, ndoshta do të ndihesh më dobë, ndoshta nuk do të mund të plotësosh të gjitha ato nevoja si krye familjar që jeni, apo kjo ishte më spaku që ju shqetësonte në atë kohë? Ishte ajo një sprovë. Edhe ishte normal se unë punoj edhe me Big Bandin në RTK, u tërheka gatë TNT-a, është është pare shkojnë, jeta është me të pa banes, tani me qira, e krita jo, pak, ama shumë shkurt ka bajta jo qatë si problem. Se me njërë shoqe e bani, hajde, apë bëjmë shtut, apë bëjmë shtut, e hapëm një qirë dhe për fëmi private, tani, e shqitëm qatë biznes, unë e njësa me Ilahi, prapë shkoj shumë musafir në për Evropë, në për shtut, në për Kosovë, Shqiptarik, në i kamos, e me shtitëm qatë biznes, e hapëm lokalin me pite, me mantia, hajde një lokal, hajde dytin edhe, shkoja, u haru mu që është një jetë normal. Ferke, kemi vetëm pak minuta deri në fund të kësa interviste, dhe dëshiroja shumë që ta gjasnim, por i kemi dhe disa pyetje publikut, kisha pas dëshirë me qenë të shpejta për gjigjet, për shkak të kohës të kërësht. Pyetja për dhët, ajo në halot 200 ditë shumë. Tepër. Kur po vjen konga e re? Po në besoj gjatë javës. Kësa javës, po. Gjatë kësa javë. Fantastike. Ishte kjo me Agim Gërburin, pra e para. Po, po. Fantastike. A ndjen vite më shumë boshnjak apo shqiptar? Shqiptar, unë e nana, në kom pas boshnjake dhe ajo është një piesë cilës më nështi me këputë dhe me for gjakë është gjakë. A ka në të një këngë dedikim për dikë? Aty ti shko një gjallë në ndjeri, në ashtë ati me bo qatë pytje, por so e di une, diçka special jo, a ma gjithë so është dashuria, vjeta, Kosova jone, ashtë të që. Nëse muzika është haram, pëse nuk i fshin këngët e më pashme për YouTube? Aty unë nuk kam qatë problemën në bilin, që tash jënë të punu do djemë këtë projektin tim, edhe ata më usheqin, thene. Saj për këtë kësaj, edhe pytjet për gjigjet tja baj, nuk di kush është. Në fillim, edhe Imani ka qenë shumë ma i fort të une, une i luqa pos RTK-s,
ata me njëherë kanë këput si të cilin element felkishuale me të jenë. Në kanë vazhdu, por ju edhe me nga këtë, për deri sa do televizion e tjerat, po me kohë, shkoj edhe ajo, zbek edhe mu, të një edhe të jenë të apunoj kemë me këngë të reja, me këngë të artë të rej, ashtu që asë po më intereson puna e YouTube-ës, sana, më intereson jeta ime edhe programit cilin unë e qëtash punoj edhe, ma ty s'kom kërfar, sepse të jenë të ja nuk është e ferkishalës. TNT është edhe në gjatit, lapës, urimit, edhe të gjithë ata që kanë qenë me kohë edhe me vite, zbashku me mu në TNT. Ka pas të pyetjet e tjera, por këtë komente e kemi përzgjedhur, sepse me të vërtet ishte shumë i veçantë. Mbeteni një yll i muzikës? Yll është shumë fjalla e rënë. Është shumë mirë kur të thetë dikush, por yllet janë shumë do njerës tjertë. Si jemi na, unë e këngëtarë si boj yët, asë sportistët, asë kur gjo, po njerës cilin ka vëthesh votën me Hazreti Ibrahimin, Hazreti Isën, Musën, Hazreti Muhammed, ata jonë yët, ata kanë qenë diçka që çdo popë edhe asaj kohë edhe dita e sodit kanë vëthesh edhe kanë afru në të mirën edhe në besim. Kështu të na, çfarë yli e ti, mas një kohë, e së eksiston shkoj, u fikë ylli. Është e vështirë kjo kur jeni në kulmin e karrierës, pastaj e shihoni edhe atë anën tjetër të medaljes, duket se të gjitha figurat publike në një mënyrë ose tjetër e përjetojnë. Unë, për fatë mirë, isha me vite kështu të bashkë njeriu i pjekur, me 4 vjetë kam qenë, shumë tjetër qyshë edhe kuptojshë atë senë. Për deri sa të isha pak ma i rje diçka, shumë ma vështire kësha pas punën e tërhekjes, apo kështu dë jo, e kuptova unë e ku, edhe qka jom, edhe qysh jom, edhe qka po duhe, shumë letë e kumë pas këtë punë, edhe po vazhdoj me një leksim edhe një bukuri kështu të Jashtë të shkola, ishte shumë kënaqësi t'ju kisha sot në moment. Urime për këngë të reja që janë në ardhje sipër, me të vërtet na gëzon shumë fakti që jeni rikthyer sërish, aq më tepër me këto bashkëpunimet unike që do t'i kemi, kështu që mezi po presim. Faleminderit për ftesë dhe shpresoj që me shumë datë me të tona të mira do të jem shtot edhe unë ata që kemi me mua së bashku dhe musafir në emisionet e televizionit. Faleminderit shumë.